بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على رسول الله. اجفلوا من بيس بارم رات كومنتت مي دباتن دريلونت ما هوجن بنيامين هوجن دوسلدورفت dhe ndërprem për dashur ta kemi në dy pjesë, sepse edhe një e tërsishme shpesher edhe bëhet bajat dhe lodhshme, kështu që kush ka mundësi e shikon pjesën e parë dhe kjo është pjesa e dytë, dhe e lam tek pjesa e krahëve të melaikeve. Tek pjesa e krahëve të melaikeve, unë personalisht nuk e shoh problematike si që shetë Driloni, dhe asë pamjaftushme për hirës vërtetës për të përsaktu si që shetë Bunjamini. Për Drilonin përgjigja është thjesht se ekzistenca e një qenie e panjohur me krah është e mundshme logjikisht dhe shkencërisht. Ideja se ato janë përshkrime mitike e rikthen në sentencën të cilën e tham pjesën e parë, ku kanë folur për miratimin e Muhamedit të botkuptimit të asaj kohe. Përderisa pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e ka miratu atë lloj botkuptimi, ashtu siç e kanë kuptu arabët, të asaj kohe nuk në mbetet gjë neve të tjere, vetëm se e tana jemi bindur asajt, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala thot wa ma atakum ar-rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu, ata që ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka sjell, asajt përmbajuni, dhe çfarë ju ka ndaluar prej saj, atëherë ndalohuni. Në kohë për dashmin tim Bunjaminin, ehli sunetin në shumicën e tyre pranojnë se engjit kanë krah bazuar në hadithet cilat, për hirës vërtetës, edhe pse më vehtësisht këto hadithe janë ahad, në tërsin e tyre, kur vendosim përshkrimet e engjive, ato janë vin e pra e kanë kuptimin mutevati, kur flitet për Gjibrilin, për engjëjt e tjerë, për flatrat e tjera të engjëjve mutevati. Por gjithsesi ka pas edhe prej dietarëve të cilët me xhina është pikërisht ajo që ti nderuar ke thënë në debatin e caktuar, dhe kjo nuk është se shkakton ndonjë problem. Mirë po, e gjithshme është edhe ky lloj komentimi. Të pak të përshomull, unë si ndjekës i shkollës Imam Raziut, në tefsirin e ti, a i thot që dhahir, pra, ajo që është e qartë që kuptimi me krah është më i vlefshëm. Si pas ti, është ihtimal, pra është e pranushme, si kjo, si ajo. Për të kaluar në një tjetër, çështje në lidhje me paqartësi për shkakun të Imam Bunjaminit, se pse tek mbajtja e arshit ka ardhur në gjininë maskullore, ku Allahu subhanahu wa taala thot wal malaku ala arja'iha wa yahmilu 'arsha rabbika fawqahum yawma dhin thamania. Dhe engjëlli është në qoshet e tyre, si mund ta themi, kur çahet qielli. Wa yahmilu 'arsha rabbika, dhe mbajnë arshin e Zotit tënd, fawqahum yawmidhin thamania, mbi ta atë ditë 8 sojesh engjësh. Dhe Bunjamini thotë që ndërkohë që meleike është gjini femërore, atëherë nuk duhet vinte fokahum në gjinin maskullore. Në gjuhën arabe, po ta shohim për shembull,
ajetin kuranor në i arabin e saj, për shumë, thot, Wal Melek është ismun lil gjins. Nërkjo që El Meleike është gjemat taksir, dhe tek gjemat taksir, pranohet si përdorimin në gjini femërore, pranohet edhe përdorimin në gjini mashkullore. Në kuptim në ajetit, mund tjetë për shumë edhe hameletul arsh, fauka hum, hum, mund tjetë edhe hameletul arsh, dhe hameletul arsh është gjithashtu gjini mashkullore, si që themi për shumë talebe. Por mund tjetë emblek, gjithashtu gjemat taksir. Por fauka hum gjithashtu, mund tjetë e i fauka ehlil qiyame. Këto janë tefsiret cilët mufesirinët i kanë dhënë. Ajo pra për cilën ishte e pa qartë, El Meleike është gjema teksir dhe vjen si në gjinin mashkullore përdorimi kur vjen në gjinin femërore. Për shkak ku Allahu subhanahu wa taala është sjudu li Adem. Bjeni sejdë Ademit. Këtu u zgjëdu është në gjinin mashkullore. Pra unë nuk shoh që ka një farë paqartësie në këtë mes. Ka një debat aty mes Bunjaminit dhe Drilonit për sa i përket sifatit të njerëzve me engjëll dhe diku Driloni thotë sjell për argument për shembull Gjalnehumul Aksarin dhe thot ja thot për shprehen gjal e bëj. Bunjamini thot që me gjal nuk mundet bëhet dot sifat një abstrakcion. Thot dërko që Driloni argumentohet me këta jet thot Gjalnehumul Aksarin dhe Bunjamini e argumenton shumë mirë ndërko që nga ana ime El Aksarin nuk është sife. Laksarin është hal, me fëull bihi thenin mensub, edhe hal është vjen gjithmon nësëb, për ata që e di gjuhën arabe. Pra nuk është sife, është hal. Më pas për Drilonin, besimi të tek me lajke si pas Drilonit, në kuptimin eksoterik, si njerëz është me i pasu, thot, me i dash, thot, të pëlqejnë që ka ata pëlqejnë, e të urejnë që ka ata urejnë, ata urejnë pa pastërtin ditën e gjëma, dhe kjo më duke si kur këta engjë që quhen njerëz, vika në gjami vetë për ditën e gjëma, pra e lekan namazin kur vika dikush me çorape që i vika era, ata nuk e pëlqejnë dhe sikur se largohen nga statujat, ata u largohen dhe nga namazi. I dim se ata janë evlijat e Zotit. Engjit janë evlijat e Zotit. Mirë po, Allahu subhanahu wa ta'ala ku fletë Kur'an për evlijat, i ka përcaktohu ata, i ka përmendur veç mas me laikeve. Nuk i ka përmledhur dhe nuk i ka citu me laiket si sifat i evlijave. Sepse evlijat kanë atribute të tyre specifike, që si kanë me laiket. Si që shajidi Kur'an, e la inna eulia Allahu la khaufun alehum wa la hum jahzenun. Evlijat Allahut nuk ka frikë për ta dhe ata asë nuk dëshpërohen. Dhe vazhdojnë Allahut thot, Elledhine amenu, engjit amenu, besimit e engjit nuk është i përfitum, por është qënësor. Nuk mund vi dot ajeti ata cilët besuan. Pra,
الذين أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا. باشديم تيرا فيليمي اي آياتي اتا تسيلت بسوان چش كيو absurditet në logjik për engjëjt të cilët besuan, pas ka engjëj që nuk pas kanë besu pra, është absurde. Ndërkohë që Allahu subhanahu wa ta'ala, kur i përmend euliat të cilët i cilëson si ulil albab, thot, me vëmendje, الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Për evlijat, ulil elbab, janë ata të cilët e përmendin Allahun subhanahu wa ta'ala në këmbë të ulur dhe ndenjë razi dhe mendojnë. Nuk ka ajet kuranor apo përshkrim për melaiket, askund nuk do të gjesh se melaiket jetë efekerune. Dhe ku? Mendojnë. Për çka? Fi khalqi semawati wal ard. Engjit mendohen në krijimin e qijeve dhe tokës mbi çbaz. Kjo vika edhe për engjit që që i kanë evlijat e Allahut në këtë kontekst, aq më tepër ku është lutja Rabbena ma khalaqta hadha batilan, deklarimi i evlijave, Zoti ynë thot nuk e ke kriju këtë, pra këtë botë, qiellin dhe tokën, të kotshme. Subhanak, i madhruar qofsh ti o Allah, faqina adhaban nar, na shpëton neve prej dënimit të zjarri. Pra, qofë se këta janë engjët, si që pretendon, engjët nuk kanë obligacione, nuk kanë ihtiarat, nuk kanë përzgjedhje. Je falune ma ju marun, bëjnë atë të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala i urdhëron ata që të bëjnë. Qështë kjo përshkrim i engjëve si evlijat? Evlijat janë një gradë cilët e kalojnë edhe gradën e engjëve, sepse engjët bëhen shërbëtore e tyre. Që është këmë marifet për të luash me fjalët kuranore, si që tha edhe Hoxha Bunjamin aty që ky kur hynë në Elbatin, në pjesën e brëshme, në pjesën esoterike, i merë ata dhe nuk i ndërlidh me njëna tjetën. Ka një konfuzion të papar në artikulimin që Driloni vjen edhe shpreh për me laiket. Ka një konfuzion të papar në ndërtimin apo sintetizimin e mendimeve që Driloni ka për engjëjt. Është pikrisht ato që Hoxha Bunjamin ja tha, që në mendimin tim, i tha Hoxha Bunjamin, ti as vetë nuk i beson ato që thu. Mi po si mund për shumull të thuash për ajetin kuranor ku Allahu subhanahu wa ta'ala e bën dalimin më drastik në Kur'an i Kerimit mes engjive dhe njerëzve. Ku Allahu subhanahu wa ta'ala thot Allahu jastafi min al melaiket rusula wa min al nas. Allahu përzjedh prej engjëjve, rusula, disa misionar, disa të dërguar. Jo pejgamber, se pejgamber është nebi, qofse do ta përkthejmë në gjuhën arabe për ta kuptuar se çfarë do të thotë pejgamber. Misionar, që kanë një mision. Pra Allahu përzgjedh prej engjëjve disa misionar, disa. Jo të gjithë janë të atilë, disa, sepse rusula këtu vjen në trajt pashuar. Uemin e nes dhe prej njerëzve, njëtën gjë që Allahu subhanahu wa ta'ala bën të kengjë, të kësa përzjet prej tyre misionar, që ka një mision për të kry, edhe të kë njerëzit,
Allahu zhvillon të njëjtin proces i përzjet ata të cilët ngarkohen me një mision hynor prej njerëzve. Dhe këtu kemi dy lloje pra krijesash, meleike nga prej cilëve vin misionar dhe prej njerëzve që vin misionar. Se çka është misioni i engjëve dhe i njerëzve është mesele e cila nuk është diskutuar në këtë debat. Aty thot për shembull, ti duam e ti pëlqejmë, thot engjët. Mirë po, para se me i pëlqy, duhet me i besu, ta zdiqën. Ndërkohë që shprehja unë e besoj se çka thot Kur'ani, se si e thot, mirë po nuk e besoj, qysh e thot, është përplasje me Kur'ani Kerimin. Pasaj kur flet për besimin tek engjëjt, si shtyll besimi, kjo nuk është thot për Iblisin. Shtyll besimin, pra nuk është rrukën. Besimi tek Iblisi nuk është rrukën. Dhe me sa duket përjedhoi gjithashtu edhe besimin në ekzistencën e xhinve. Sepse besimi në ekzistencën e xhinve, edhe pse nuk është shtyll, mendimin tim, besimi në tek xhindët, për cilën rrjedh edhe Iblisi, është vajib. Dhe e dim shumë mirë ne që kemi studiuar këtë fushë që në usul ka dallim mes rukën ul wajib. Për këtu meselia s'ka lidhje me aspektin praktik, si shto driloni, se duhet me i pasu me laiket. S'ka në Kurani Kerim urdhëres për me i pasu me laiket. Ashtu si kur se s'ka logik me pasu ahiretin, ku Allahu Subhanahu wa Ta'ala thot waladhina wal yawm al akhir, që është tyll gjithashtu e besimit, është rrukën. Pra nuk mund të vish dot nga vetja, e thashë edhe më parë, ma e ta kumur rasul, pra pejgamberi Muhammedi alayhi salam, fa khudhu ma nahakum anhu fantahu. Që është kjo? Pejgamberi ka thonë me laike, natë që arabët e kanë kuptuar dhe nuk i ka konfrontu në atë që ata kanë kuptu me botë kuptimin që vjen dhe thot driloni. Kur thot dhe më absurde për mua është kur thot se Muhamedi ishte melek plus profet. Kjo melek plus profet degeneron në një farë kuptimi besimin. E degeneron besimin sepse në pikpamjen kuranore, si që përmenda dhe ajete më përpashmë, Allahu subhanahu wa ta'ala përzjedh. Pra, profetizmin si ofiq të një njeriu, Allahu subhanahu wa ta'ala e përzjedh atë, i adhuron atij. Nuk vjen me përfitim individualist. Pra unë si Alban, filloj dhe bëj vepra të mira, adhuroj Allahun, arri gradën e meleqve, pastaj bëhem edhe profet. Kjo teori është teori e cila çon ujë tek Ahmedit dhe Kadianit, të cilët për të justifikuar profetizimin e Ahmed Kadianit kanë sjellur këtë lloj kategorie. Nga ana ekzoterike, të cilën ka qef gjithmonë Driloni, mund themi për shembull, siç e tha, edhe se Buda muj me amar edhe fjalët e tij nëse nuk kundërshtojmë besimin dhe natyrshmërinë teme. E merr fjalën e Budës. Sepse sigurisht, sepse Buda nuk e njeh ekzistencën e entitetit të engjëve të pavde, si të vdekshëm.
Tek Buda, engjëjt janë devas. Më lejoni për me ndalë pak këtu. Ky lloj besimi që po ka qef Driloni ta shpalos këtë debat, dhe pse unë gjithmonë kam thonë që debati me Driloni nuk është i frytshëm, sepse Driloni është i tipit oportunist, ku e sjell një person i cili ka një farë njifet në mas, dhe njerëzit tentojnë për dëgju muhabet, një pjesë e njerëzve vinë një gjenë edhe galat, një thonë uzinë këto, nuk është i frytshëm për vetëm në fakt, sepse Driloni është oportunist. Driloni në debat kam vetëm si synim të shpalos. Kjo nuk është si sot Driloni ke hynë zemën time, jo, s'ka lidhje fare me hynë zemën e Drilonit dhe s'kam nevojë të hynë zemën e Drilonit, sepse jam veprat e ti që duken, të gjitha debatës i ka bërë me, duke filluar me profesor Mustafa Bajrami, duke filluar edhe me Bunjamini, duke filluar edhe me persona tjerë, ai vetëm shpalos, nuk i intereson fare se çfarë tjetri argumenton. Dhe në fund fare debatit thot, ok, ky është mendimi jot, ky është mendimi im, unë respektoj mendimin tat, ti duhet me respektu mendimin tim. Pse? Sepse ky e respekton mendimin tat. E ka ndonjë shkruan Kur'an që duhet me respektu mendimin e Drilon Gashit? Për me pas vaxhit, për me respektu mendimin e Drilon Gashit? Jo, absolutisht jo. Për me kalu tek Buda. Pra, si që thash këtë lloj besimi që Driloni po ka qef me shpalos, në fakt, asa që Driloni i thot tefsirul batin, në Kur'an, nuk ka origjin as tek Ismailit, as tek Fatimit, as tek Shia, as tek Ehlu Sunne. Por ka origjin tek New Age Movement, të cilët njohin në pikpamjen e engjëve, njohin deva, që si pas tyre i referohet çdo lloj force spirituale. Si pas tyre, deva i referohet një forme të pas të shpirtërore të inteligencës tek specjet. Dhe kjo teoria e ngritjes në engjëj pastaj profet, lidhet pikërisht me teorit hinduse, ku ke Shiva, një perëndi e e hinduzve, Rudra, që konsiderohet deva më e madhe. Për shembull, legjenda Azin lindore ikonën e Budës që mbrohet nga 12 deva. Sikurse Driloni tenton ta përshkruaj islamikisht, disa deva paraqiten si forcat natyrës dhe disa të tjera si vlera morale. Se cila nga këto simbolizon mishërimin e njohurive të specializuara, energji krijuese dhe fuqi të lartësuara. Të gjithë këtë teori, Driloni tenton të gjejë diku një ngjashmëri në rrjedhën e ajeteve kuranore, diku gjen ndonjë mufesir i cili është shadh i pareferueshëm, dhe e vendos këto dhe i përzin me njëra tjetër. Është si libri Ibn Taymijes, Telbis Iblis. Duke e përshtjell këtë, duke e zbukuru me format e sotshme të artikulimit, për të paraqit sa më modern, për të paraqit sa më pozitiv, tek kush, tek masa muslimanve, jo absolutisht masa muslimanve, shumisë e tyre, po dalin kundër. Ata që po e mbështesin, janë pikërish vetëm ata të cilët nuk kanë një qasje në kaidin islam. Me gjitha të kjo nuk është periferike, nuk ka shumë më rëndësi se kush e mbështet dhe kush e lëvdoron. Dhe më e habiqme që ky e cilësoj si diçka shumë të madhe, është ajo pyetja idiote. Më falni për shprehjen që duhet ta them, pyetje idiote, se për mua është pikërisht pyetje idiote, se në qoftë se Allahu është më afër se damari i qafës, çka ju dash Xhibrili dhe merr shembullin e mbretit dhe vezirit, ministrit. Dhe mund pëlqeu reagimi i
Hoxhës Bunjamin, i cili ju përgjigj se në islam, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk është trup, i cili të rrimë pranë, si që i rrimë mreti me dikon tjetër, i cili i duhet ministri, dhe s'ka pse i duhet ministri, sepse fletë me të aty. Sepse El Kurb, në ajetin kuranor aty, kur thot që Allahu është më afër nesh se sa damari i qafës, pra si që tha dhe Hoxha Bunjamin, që është madhështia e tij, është përkujdesja e tij, është fuqia e tij, subhanahu wa ta'ala, që është ky lloj krahasimi mbreti me njeriu, po tek e fundit mbreti me njeriu në zakonshëm. Në të gjitha sistemet shtetërore, ka një procedur, i nderum, drilën, ka një procedur. Ti mund vish të takosh mbretin, mi po kërkesat mund t'ja dërgosh ministrit i cili i vjen mbretit dhe mbreti ja qon ministrit për t'ja përkthy, për t'ja delegu, apo për t'ja nis personit. Ka procedura. Ti duhet kuptosh. Ti nuk mund t'a sjellësh këtë, e ka më afër dhe i flap, se qa u bo mbreti, u bo shoku jot, apo i gjetën baçet babës. E sidomos me mbretërit që duhet të ullë që kaptinën dhe mos a shifë që asë në sy. Përfundimisht, Driloni pretendon se zbulesa esoterike elbatin të Kur'anit është ajo cilën a i bazohet. Dhe ne pranojmë që Kur'ani Kerim ka dhahir ulaja, ka dhe batin ulaja. Nuk ka këtu ndonjë kontradikt. Këtu pajtohemi me Drilonin. Pra ka aspektin eksoterik dhe atë ezoterik. Por ka një rregull që është unanimisht tek mufesirët se el batin alladhi yukhalifu al Qur'an laysa bi hujja. Zbulesa ezoterike që bie ndesh me Kur'anin, pra me pjesën eksoterike të Kur'anit, nuk mundet dhe nuk është kurrësi argument. Unë nuk e zjata më tepër për me analizu debatin, sepse debati ishte më pas degeneroi pak në qatet kuptimi, do më thënë se ajo që u tha në pjesën e partë debatit, unë e dëgjova një orë e gjysmë debatin, e kam dëgjuar tërësisht, por analizën time e kam bazuar tek ajo pjesa një orë e gjysmë. Pjesa tjetër ishte totalisht, do më thënë, po e njëjta gjë, vetëm se ripërsëritesh i gjëra, dhe në kuptimin tim, në atë që unë kam kuptu për këti debati, është se Hoxha Bunjamin ishte dominant në çdo sferë dhe në çdo paqartësi cilën Driloni e shprehte në debat. Pse them dominant? Sepse Hoxha Bunjamin bazohet tek ajetet muhkemat, që sikur se dha ai vetë tha, përmban vetëm se një kuptim vetëm dhe nuk mund vish dot me kuptime të dyta. Siç është hasheri i famshëm Amen el Rasul, që Allahu subhanahu wa ta'ala thot kullun amenu billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi. Si që është edhe pjesa ku përmohuesit e gjithyret Allahu të engjëve dhe të pejgamberve. Janë muhkemat, nuk mundesh do të lëvizësh si të duash ti me këta. Por nga në tjetër, edhe ajetet mund të shabihet. Allahu subhanahu wa ta'ala na e tërheq veshin kur thot ata cilën zemrat e tyre kanë përkejsim, ata i pasojnë ma të shabihet minhum, ajo cilën atyre ju duket që është e ngatrume dhe pasojnë vetëm ata. Mi po regulli në Kur'ani Kerime, regulli i të gjithë djetarët Kur'ani Kerime, është që ajetet mund të shabihet,
duhet t'i përballim ajetet muhkemat për ta marrë edhe kuptimin se si e kanë ajetet në tërsinë e tyre. Sepse muhkemat janë të forta, janë umul Kur'an, janë esenca e Kur'anit. Nuk mund të vi me një teori e cila të cilën e ndërton që të bëjë ndesh me muhkemat. Dhe kur Allahu subhanahu wa ta'ala i specifikon engjit si shtyll besimit, ajo më nuk përzihet, më fani, as me engjë, nuk përzihet as me njerëz, nuk përzihet as me sifata, as me esencat të tjera të cilat nuk ka lidhje. Engjit janë engjë, dhe të ardhura në mënyrë të tillë janë qenje jo njerëzore, janë qenje të krijuar nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk po flas pastaj që janë drejtë e tjera tjera, sepse do hym në meselet e haditheve ahad, që është hadithi nga zonja besimtar, nga nëna e besimtare zonja Aisha radiallahu anhuma, anha wa an abiha. Pra besimi tek engjit është besim i qartë, i cili është i ndar nga konceptet humane. Se si janë engjit, çfarë forme kanë engjit, ajo nuk na është përshkruar në Kur'anin Kerimin. A janë të bukur engjit, apo janë të shëmtut engjit, apo qysh janë engjit, janë të frikshëm, apo janë pa frikshëm, kjo nuk na e prish punën fare në besimin islam, se si janë engjit. Pra të flasësh për realitetin e engjëve, është flasësh për diçka të panjohur të cilën nuk e kap mendja vetëm se ti kur ta shohësh atë. Prandaj dashur besimtar, binduni asaj cilën Allahu subhanahu wa taala ka thonë Kur'ani i Kerim. Të gjitha llojet e interpretimeve, të cilat binë ndesh me ajetet e qarta kuranore, cilat janë nëna e Kur'anit, ato që janë muhkemat, çdo lloj interpretimi është i rrëzuar, është i fshirë dhe është i pakonsiderueshëm. Qoftë ky, jo driloni, nuk e kam me drilonin fare, qoftë ky edhe personi më inteligjent i kësaj bote, qoftë ky edhe nëse pretendon se i vjen spiritualizëm, nuk e kemi ne të obligum me ju mbështet ati. Pastaj forma jo, këtë se kam thonë vetëm unë, pa e thonë edhe Fatimit, El Batinit, apo Taifet Sufije, apo Felesifet, etj. Sufit nuk e thonë këtë njëherë para punës, mund të ketë dikush që lodron këtë fusha, por nuk janë ata që janë Sufit sakt, ata i bazohen Kur'anit Kerimit. Të tjerë që nuk bazohen Kur'anit Kerimit, apo i bazohen ëndrave dhe qeve të tyre, ata ta gjejnë rrugën me ata të cilët kanë humbur siratin mustaqim. Ndërkohë, nuk mund bazohesh për shembull tek Ibn Arabi. As nuk mund bazohesh tek Rumiu. Pse nuk mund bazohesh? Sepse, siç edhe vetë kanë deklaruar, të gjithë atë pjesë që ata kanë shprehur dhe kanë shkruar, ata kanë shkruar në një ekstaz, atë që në gjuhën arabe quhet el-hal. Mirë po, ekstaza është një proces i cili është i brendshëm, i cili nuk mundet do të përkthehet me gjuhën e jashtme. Çdo lloj forme e cila vjen për të përkthyer spiritualizmin e brendshëm, kur del jashtë, pra kur shprehet me fjalë, ajo mangësohet dhe mund të keq kuptohet. Dhe kurseci nuk mund të bazohemi neve, fundi nuk është shariat Ibn Arabi. Nuk është Kur'an Kerim.
dhe ta keni gjithmonë mendje ajetin kuranor kur Allahu subhanahu wa taala i bën dallim midis engjëve dhe njerëzve në këtë meselë, ku Allahu thot Allahu zgjedh prej engjëve disa misionar, disa të tërguar dhe prej njerëzve gjithashtu pra. Këtë kuptim e ka. Dallon dy krijesa të veçanta. Me kaq po e mbyt duke dëshëruar një mbrëmje të këndshme për gjithë ju dashamirës, duke dashur që Allahu t'ju ruaj nga çdo e keqe, sepse shejtanët ekzistojnë, edhe gjindët ekzistojnë, dhe të këshijat priten nga çdo lloj shejtani, qoftë ky njeri apo qoftë ky edhe gjinë. Allahu ju dhon shnete të mira, Allahu ju bekatov të gjithëve, Allahu i madh ju dasht dhe na udhëzoft dhe na i hap dritën e syve dhe të zemrës, si juve ashtu edhe mua së bashku. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, në një takim të ardhshëm.